Pra janë mbyllur hetimet për Elvis Martinajn. Dokumentin në fakt e ka siguruar dhe gjithë materialin e ka siguruar kolegu Elton Qyno, të cilin unë e kam në telefon. Elton! Ndërja Ida, atëherë, si që dhe po transmitojmë në ekranin e televizionit Report TV, Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimet lidhur me ngjarjen e 4 tetorit 2018 të ndodhur në zonën e East Bloku dhe më konkretisht në lokal Monopol. Bëhet fjalë për një hetim që ka zgjatur një vit e 6 muaj, ku dy prokurorë të çështjes kanë analizuar të gjithë të dhënat hetimore që ka referuar policia e shtetit, por edhe nga ato çfarë janë deklaruar nga personat e dhënë në hetim lidhur me të ngjarje dhe tashmë është konkluduar në një rezultat përfundimtar ku ish komandoja i ushtrisë Marvjol Bilo është marrë i pandehur për akuzën e vrasjes me paramendim nda një ose më shumë personave, pasi ka rezultuar e prodhuar edhe nga pamjet selmike, por edhe nga dëshmitë e personave tjerë cilët kanë marrë pjesë apo kanë qenë pranishëm në të ngjarje, se Fabiol Gaxha, më falni, se Marvjol Bilo ka qelluar në drejtim të Fabiol Gaxhës duke e lënë të vdekur në vend. Më tej, i njëjti person, Itmari Pandeu, në mungesë Marvjol Bilo ka qelluar në drejtim të biznesmenit Elvis Martinaj dhe më pas ndaj miku të tij Elion Hato. E gjithë ngjarja ka ndodhur për gati 10 apo 15 sekonda, ndërkohë që të pandehur kanë është marrë dhe personi tjetër po personi tjetër Ervin Mata i cili akuzohet të moskallëzim krimi dhe përkrahje të autorit të krimit pasi nga pamjet filmike që ka analizuar policia dhe prokuroria ka pas qartësuar se ky individ ka qenë personi që ka ndihmuar Marvjol Bilon të largohet dhe sot e ditë të mos ketë kapur. Duhet të thejsoj që fillimisht hetimet kanë nisur për akuzën e vrasjes me paramendim edhe për biznesmenin Elvis Martinaj, por për shkak të gjithë situatës hetimore që ka ndodhur dhe për ballafaqimin të gjithë fakteve që ka bërë prokuroria ka rezultuar se ndaj këtij subjekti që ka qenë në hetim, pra Elvis Martinaj nuk ka asë edhe një akuzë për vrasje në të çështje, por ndaj ti janë ngritur 4 akuzat të tjera që bëhet fjalë më konkretisht si sigurimi të kushteve dhe mjeteve për vrasje, fshehje të ardhurash, falsifikim të pasaportave apo kartave të identitetit, pasi pas ngjarjes si është sekuestruar një pasaport kosovare e dyshuar e falsifikuar, dhe akuzat i të ndaj Elvis Martinaj është organizim ose ushtrimi veprimtarisë të lojrave të fatit. Duhet të them që me gjithë këto akuza, me dy institucioneve, si policisë dhe prokurorisë, po edhe deklaratave të OFL-së të bëra ditën e djeshme lidhur me këtë subjekt për cilën OFL ka nisur një hetim administrativ për t'i verifikuar pasurinë, OFL deklaroi se Elvis Martinaj është nën hetim për vrasjen e paramendim, ndërkohë që nga ana tjetër kemi një përfundim të hetimit dhe nga prokuroria nuk ka asnjë akuzë për vrasje, siç ka deklaruar dje zëvendësja OFL-së. Tani, Elton, mos jaro diçka. Çfarë do të thotë? Ju përmendët pra sigurinë e kushteve të miteve për vrasje, pasi ai ka dërguar SMS-t shokëve të tij për t'u afruar në zonën e ish bloku fshihe të ardhurash, falsifikim pasaporte. Gjitha këto, çfarë dënime shmarin për ta kuptuar pra që shpëton nga një akuzë për cilën u hetua fillimisht, dhe që është e rëndë dhe jemi në kushte të tjera tani. Sigurisht që ende te pjesa e dënimit jemi shumë lart pasi duhet të fillojë një proces gjyqësor për të ballafaquar pretendimet përballë gjyqtarit të çështjes që do marr dosjen në shqyrtim dhe më pas do të kalojmë te pjesa e dënimit. Por deri në këtë moment nuk jam në gjendje të them se cilës do jetë dënimi përfundimtar i këtyre personave pasi jemi ende shumë lart në këtë fazë, por që fakti që kemi një akuzë për sigurimin të kushteve dhe mjeteve për vrasje ndaj Elvis Martinajt. Jemi shumë larg në akuzën e vrasjes me paramendim për cilën ka nisur hetimi. Pasi e vetmja rrethan që e çon në këtë akuzë këtë të pandehur është fakti që është sekuestruar në telefonin e tij disa mesazhe ku miqve të tij i thotë që i fton që të afrohen në zonën e bllokut.
Dhe pikërisht këto mesazhe e kanë bërë që prokuroria të kualifikojë një vepër penale ndaj këtij personi dhe më konkretisht duke ngritur akuzën e sigurimit të kushteve dhe mjeteve për vrasje. Por në fakt të gjithë veprimet hetimore që janë kryer dhe analizimi të dhënave për deklarimeve të tjera të marra në vendngjarje dhe personazheve të tjerë që kanë qenë në ambientet e lokalit të Monopol, ka rezultuar që Ervis Martinez, pa konsistuar në dosje, nuk ka qenë personi që ka kryer veprime agresive apo veprime personale, individuale me armë për të qelluar persona të tjerë. Dhe në to kushte kur s'ka pasur prova të tjera për të bindur që ai ka kryer vrasje me pamendim apo mbetëm tentativë, prokuroria ka pasur të pamundur që të mbështetë këtë akuzë me prova konkrete dhe të çojë atë. Dhe kujt rëndon gjithë kjo çështje shkurtimisht Elton? Tashmë kush sipas kësaj dosje dhe sipas këtyre hetimeve që janë bërë? Kush janë përgjegjësit të kryesor? Në fakt personi kryesor që dhe personi që ka pozitën ligjore më të rënduar në këtë dosje është komandoja i ushtrisë shqiptare i fortave të Zallerit, Marlol Bilo, i cili është personi që edhe si shihet edhe nga kamera që ne kemi transmetuar, për edhe nga kamera që ka sekuestruar prokuroria dhe policia, rezulton që është personi më agresiv dhe personi që kryen veprime me armën duke filluar të qëllojnë në drejtim të fillimisht Fabiol Gazës dhe më pas në drejtim të Jon Fatos dhe më pas në drejtim të biznesmenit Ervis Martinez. Pra, nga ana procedurale dhe nga ana e përgjegjësisë penale është Marvjol Bilo, personi që sot e në të vion tjetë në kërkim, personi më e situatën më dërëndë penale në këtë.